Se unë ja caktoj për shembull që në kat 6 e ki qëtu, hala s'u nis, kurgjo ajër është ajo. Unë që aty i kallzoj në kat 6 të të bje banesa, që këne i bje dilli, që këne jo kjo. Tash edhe vetë për mes pozitë keqe. Se këta pe marrin, pe marrojnë banesat ca për veti dhe hajtë Kena paguar dat, kena paguar. I nej zgjidhje, zgjidhje. Kush? Për këta dy djem, për këta dy Se burra. ta dëna më nis për Dubai, se nuk i di met ku i kam. Po, i vim pak me shku me shti kom në ujë dat. Do të pak aty më shku se për një me met ky nuk i kam. S'o më bojnë presion këta, s'o më bojnë presion ata. Ja dat, po në rasti i ron. Nezi, Galet. Nezi po thot që ju ka padit edhe në gjykat. Po Londa s'ka mrri ende me u shqyrtu. Qash të dëhet? Ja gjykata vënojnë ku, vënojnë po nuk harrojnë. Prit, Dhe më së mbledh dat, më falti mu me thonje të urta dat. Keshte në gjykat me vazhdu padin, po prokurorët pak nxon, ata pi kanë edhe janë të e qitë shtetin vinkëll, unë i kuptej, e kanë punë edhe ata, mirë po kur kesh gjykat, ai tha, kena thënë një lëndë ma të rëndësishme se ty para teje. Çfarë lëndë kishim pas, sinqerisht, po më. Po e kishin po një, në gjarohe e kish bo një djallë synet keq, edhe kanë lajmëru si rast dhe tha, djalli tha pi del pak si onash, po thash ato në birë, thash ti së një gjetë mo det. Po. A e u bo shka u bo, pse i qetë onash pak nuk bo nomi, ai kur të rritet pak vetë shvencin të kim, dhe t'ja merr dorën edhe ajo punë të centerat një është, punë terezie, ja tha që ashtu shka punë të, i kuptej prokurorët det, mirë po, puna s'po kryet. A peshe të mashtruesi dhe. Lëq be lëq, ti menon që i kin dorë, ja bë dorës, ai del për gishta. Po, Tik, po, tik. besoj, po ta besoj. E në cilin lagje është? Ka qenë banesa, ose është banesa, ku duhet më ndërtu? ose- Cilën lagje është, apo mund me ditë që ku i ki projektet qëtu, që t'ja gishtin ku do që është, të rëmblaksu që ku i ki këtu që t'lidhen këtë senë. Ja, do me umu që t'ma pi groundit, se në veç pi groundit di mu orientu për me shku të banesa ku e Ku i bjen tash të pi groundit, që t'ja. Ja, nuk e di, s'pe gjejtë cila është. Hajtë veç pak ma shpejt, Allah i le se kom një farë udhëtimi usta për Dubai, o din shkoj pak më relaksu pak në Dubai se nga mos ta. Me bu, mos më shku në Dubai, më relaksu ka pak. Unë e met nuk e di ku i kam. A din është mirë Po, hi kuptoj, pak. kuptoj. Pak a din të në ato luqka aty, pak a din a i nxehti aty më të pravollitës, se në unë e men tek ta i kom. Po, dëhet, Qysh po mujnë më ratu, apo mujnë qeran me pagua, po Ti tu pravollit atje dëhet, neve na i bongole konë në qira. Po. Jo, që po ndërprej, po situata është pak absurde, sepse njerëz ko letër. kanë pagu për me marrë banesën, Po. ti s'jau ke kry punën, edhe ti po më fut mu këtu për Dubai ose diçka, më fal që po të them, a? Jo, më- Zotnia po thet e kom fut hipotek pronën e babës vet. Po, ma kanë marrë dhe. Edhe ja pas kanë marrë banka, ja kanë marrë banka. Bonka atë poshtre e bonka, ku, Po për ty dëhet, Mas për ty. pas punë me bonka. Ku që kanë ditë më bo mu. Po, Me po, ky si a ku dim po. pse ja kanë marrë? Sepse ti s'ja ke përfundu banesën, Ti se kryve birë. edhe o do është ky me lon diçka në hipotekë, edhe ja ka marrë banka shtëpinë e babës. Do me unë ma keq mo ku, ma. Dëhet edhe vllaznia janë hinë qira për shkak të emin dëhet. Po ka dalë bebi se unë e të kallzova unë e bloka Silja, di që i bëj marrëveshje të nosta. Ja nuk i di. A din? Nuk i di s'po më intereson. Ngëm. Unë usta me 200 euro në xhep ja nisi kësaj pune. Mos u dëshpëroni as që bëj se mëni m'ja nisa, i bëni 200 euro. Good, 200 euro në xhep i kom, për shembull, shkoj edhe i ruaj që ato për një darkë. Tani i mbledhi këta që janë të betonit, që janë këta të armaturës, të roletave, të të betonierkave, ta krejt i mbledhi au qes një darkë, ti që të banes, ti që të banes, unë që të banes, ai këtë banes, apo kupton? Tani, po mirë se ma ato tukës, ma ato se qes në darkë, hiq, ma ato bëj muhabet në bërë. S'shpenzoj kurrgjë. Mashtrus ti pe. Tani këta, pe marrin, pe ndërtojnë dhe në ka dytë ku i kanë kompenzimet, Po. edhe pe nalin që aty. Ma shumë kanë banesa këta betonierë ka, se sa që i kom unë. Po çka ko Se me më bo, gjuni po, mu. Pse po hin pron Po ti mi ke marrë pare të birë. Edhe mu Unë i do marr, me. tash a din, edhe për veti shpesh, se unë ja caktoj për shembull që në kat 6 e ki qëtu, hala s'u nis kurrgjë ajër është ajo. Unë që aty i kallzoj në kat 6 të të bje banesa, që këne i bje dilli, që këne jo kjo. Tash edhe vetë për mes pozitë keqe. Se këta pe marrin, pe marrojnë banesat ca për veti dhe hajtë Kena paguar dat, kena paguar. I nej zgjidhje, zgjidhje. Kush? Për këta dy djem, për këta dy Se burra. ta dëna më nis për Dubai, se nuk i di met ku i kam. Po, i vim pak me shku me shti kom në ujë dëhet. Do të pak aty më shku se për një me met ky nuk i kam. S'o më bojnë presion këta, s'o më bojnë presion ata. Ja dat, po në rasti i ron. Nezi, Galet. Nezi po thot që ju ka padit edhe në gjykat. Po landa s'ka mrri ende me u shqyrtu. Qashtu dohet? Ja gjykata vonojnë ku, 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 vonojnë, po nuk harrojnë. Dhe më së mbledh dhe, më së më së më falti mu me, me, me thonje të urta dhe. Kishte në gjykatë me, me, me dështu padin, po prokurorët pak nxonë, ata pikan edhe janë të e qitë shtetin winkëll, unë i kuptej, e kanë punë edhe ata, mirë po kur kesh gjykata, i tha, kena tha një landë ma të rëndësishme se ty para teje. Çfarë lande këshim pas, sinqerisht? Po, Po e këshim po një, në gjarohe kish bo një djallë synet keq, edhe kanë lajmëru si rast dhe tha, e kë, djalli tha pi del pak si anash, po thash ato në birë, thash ti së janë gjetë mo dehet. Po. A e u bo shka u bo, pse qeta anash pak nuk bo nomi, ai kur të rritet pak vetë shvencin të kim, dhe t'ja merr dorën edhe ajo punë të enterat një është, punë terezie, ja tha që ashtu shka punë të, i, i kuptej prokurorët dehet, mirë po, puna s'po kryet. A peshe të mashtruesi dhe? Lëq be lëq, ti menon që i ki dorë, ja bë dorë, sa i del për kishta. Po, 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 Tik, po, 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 tik. po, po, ta besoj.